Se do të bëje një thirrje publike sot, kam dhe përball, nxirri nga errësira kompanitë e basteve që po glojnë. Jepi ato para sportit, jepi rinis, që të kemi mundësi që me ato para ne të bëjmë qendër tjetër olimpike. Për ato para të japim shpërblime elitare këtyre sportistëve. Për ato para të rregullojmë ato pak gjëra që kanë ngelur në qendrën e Korçës për të rregulluar ai pallat sporti dhe për të bërë ato hotel që e kemi në projekt. Për të bërë dhe shumë qytete tjera të Shqipërisë në Shkodër, në Fier, në Vlorë që është rënuar ai stadiumi pallatit Vlorës me pireta çikën dhe me atë nivel që ka pas basketbolli i Vlorës. Pra, ne nuk mund të kërkojmë lëmosh buxhetit shtetit. Kaq është buxheti shtetit. Ky vend ka dhe halle të tjera. Unë kam qenë në parlament dhe e di se si ndahet buxheti i shtetit dhe sa është, por ne kërkojmë burime të tjera alternative, që i merë sot errësira, i marrin njerëz anonim, nuk paguajnë asnjë taks, asnjëri i punësuar, shteti s'merr asnjë lek, rinia asnjë lek, sporti asnjë lek. Pse duhet ndodhi kjo? U bë mirë që u mbyllën. U bë shumë mirë që u mbyllën, biles kam qenë parlament dhe kam votuar, sepse ishin bërë si kërpudha në mes të shiut, kishin dalë jashtë kontrolli, afër çdo institucioni, çdo shkolle, poshtë pallatit 10 lokale bastesh, por ka ardhur një moment që duhet bërë një studim, duhet bërë një hartë. Zoti kryeministër, kompani bastesh ka Italia, ka Franca, ka Gjermania, ka Anglia, ka Greqia, ka e gjithë bota e qytetëruar dhe Amerika. Por ne, kaq të pasur jemi që këto para t'ja lëm rrugës, t'ja lëm njerëzve anonim dhe mos i marim për këta të ri që t'kemi mundësi të bëjmë edhe qendra të tjera olimpike. Po kemi mundësi të bëjmë edhe terene sportive, mos kërkojmë thjesht i themi Erion Velis që jep goxha para sportit. Ka dhënë mbi $1 milion për të bërë pistën atletikës. Po kemi nevojë dhe për një pallat sporti, sepse harrojmë që pallati i sportit që kemi, Aslan Rusi, është pallati i sportit i kohës Petri Dumës. I than Petri Dumës që Shqipëria ka marrë një olimpiadë të ushtrisë. Por fatkeqësisht tha, ne nuk kemi pallat sporti dhe duhet ta anulojmë. Kemi, tha pallat, si s'kemi. Mori avionët, ambarit, i nxori jashtë e ndau atë pallat sportit që kemi sot. Ne nuk mund të rrim atë pallat, zoti kryeministër, duhet bërë një pallat modern, duhet bërë qendra olimpike, duhet bërë fusha dhe terene sportive në të gjithë Shqipërinë dhe ju do të shikoni në fund të vitit tjetër se çfarë efekti do të ketë ekipet sportive në shkolla ku ne po instalojmë kamera në çdo palestër dhe do të jemi live. Kemi një app tonin që do të promovojmë, do t'i tregojmë gjithë komiteteve olimpike botërore dhe gjithë opinionit publik që Shqipëria ka rritur teknologjinë, ka rritur performancën në sport, ka bërë reforma dhe para dy ditësh Komiteti Olimpik ka marrë 2 projekte nga Komisioni Europian. Unë nuk dua zgjatem më shumë se kur fillon pasioni për sportin, unë s'mund të ndaloj, po dua t'ju falenderoj, dua të përgëzoj me zemër Luiza për këtë gjë që ke bërë, për këtë gjë të madhe, sepse nuk fiton ti, fiton gjithë sporti shqiptar, fitojnë të gjithë këta kampiona dhe fitojmë dhe ne si Komitet Olimpik që duhet të ndërtesë. Faleminderit.